A shikoj që, qa këta po di e shkyret poshtë, e? Që e kishë? Po, po, thonë që ky oktap... Ej, thonë, thonë që ky oktapod është helmues. S'do kapër me dorë. Sa i habitshëm është, e? Si het poshtë qa oktapod? S'është oktapod ky, është me pesë ashtu. Me pesë yje. Lërë, mos e vritër, mos e vritër, man. Që është ky lloj? Tip oktapodi është, re? Kishit pa në njerë qyret poshtë, çfarë lloje është ky sarallopi kështu? Është këtë për mysta. Detin e kemi për qef, peshk nuk ka, zero! E mori vetëm prapi poshtë. E mori vetëm e kthye prap. Si oktapod është Silvis, e? Kam kaq kohë peshkatar në det herë parë shikoj të tillë sarallopin e të poshtë, e? Na shkruani ju që merrni vesh nga deti. Qa është ky lloj? Se unë i kam një 25 vjet në det dhe për herë të parë po shikoj si ky. Më duket se kam parë në video, po kështu në afër për herë të parë. Çfarë nuk mban detin e të poshtë? E tani doli një yll deti, si jeni të poshtë, ky është yll deti. Ky. Okej, këtë e njoh këtë. I zemri i vogël. Shihni si është i poshtë. Këta zakonisht dhe i thajnë. Zakonisht dhe i thajnë këta për bukuri. Po nuk do ta thaj gjynah, më vjen keq. Lëre të jetoj të bosh sa i bukur që është zemra, e? Shihni si ka gjemët i poshtri? E?